Kapitulli i tëtë Marja e vendimit në nështrimi zvaritje zvonuese Hapi shtatë drejt begative Analiza e saktë e mbi 25.000 burrave e grave që patën përjetuar dështim e zbuloi faktin se mungesa vendimarjes ishte afer kreut të listës të 30 shkacheve madhore të dështimit. Ky nuk është konstatimi thjesht i teorisë, është fakt. Zvaritja vonuese e kundërta e vendimarrjes është armiki i zakonshëm të cilin praktikisht duhet të mposht se cili. Do të keni shans të atestoni kapacitetin tuaj të arini vendime të shpejta dhe të sakta, kur të ambaroni këtë liper dhe t'jeni gati t'i vini në veprim parimet që përshkruhen këtu. Analiza e qindra njerëzve që patë grumbulluar pasuri godja më shumë se një milion dolarëshe, e zbuloi faktin se se cilin nga ta e kishte shprejhin e marjes së shpejt të vendimeve dhe të ndërimit të këtyre vendimeve nga dalë nëse dhe kur duhej të ndryshoheshin ato. Njerëzit që dështojnë të grumbullojnë para, pa përjashtim, e kanë shprejhin e arritjes së vendimeve, nëse i arrin shumë ngadalë dhe të ndryshimit të këtyre vendimeve shpejt dhe shpesh. Një nga cilësitë më të shquara të Henry Fordit është shprehja e tij e arritjes së vendimeve shpejt dhe kategorikisht dhe ndërrimi i tyre ngadalë. Kjo cilësi ishte kaq e theksuar tek Zoti Ford, saqë ia dha reputacionin e të qenurit kokfort është kjo cilësi që e nxiti Zotin Ford të vazhdoi ta prodhoi modelin e tij të famshëm të vetura më e shumtuar në botë, kur të gjithë këshilltarët e tij dhe shumë nga blerësit e veturës po e nxitnin ta ndryshonte atë. Mbasi Zoti Ford u vonua tepër shumë në bërjen e ndryshimit, por ana tjetër e historisë është se vendosmëria e madhe e Zotit Ford prodhoi pasuri gjigande para kohës kur ndryshimi në model të bëhej i nevojshëm. Ka ca dyshim se shprehja e Zotit Ford për përcaktueshmërinë e vendimit merr për masat të kokforcisë Por kjo cilësi është më e pëlqyer ndaj ngadalësisë në arritjen e vendimeve dhe shpejtësisë në ndryshimin e tyre. Shumica e njerëzve që dështojnë të grumbullojnë paratë mjaftueshme për nevojat e tyre janë përgjithsisht të ndikueshëm lehtë nga opinionet e të tjerëve. Ata i lejojnë gazetat dhe fshiqësit që merrë mesazhe tema ta bëjnë të menduarit për ta Opinionet janë malrat më të lirë në tokë, se cilje ka një tuft të opinioneve të gatshme që të shirohet nga kushto që do t'i pranoj ato. Nëse nuk merë një vendime, ndikoheni nga opinionet, nuk do t'keni sukses në as një ndërmarje, a që më pak në shëndërimin e meraku tuaj personal në para. Nëse ndikoheni nga opinionet e të tjerve, nuk do t'keni sukses. Merak tuajnë. Mbaj unë i suaj personale, kur nisni t'i vini në praktik, parimet e përshkruara këtu, duke i marrë vendimet tuaja personale dhe duke i ndjekur ato, mos e përfshini askën në mirë besimin tuaj, po santarve të grupit tuaj të krye dhe jini shumë të sigurt në përzgjedhje në këti grupi që t'i zgjedhni vetëm ata që do t'jen në mirë kuptim dhe në harmoni të plot me qëllimin tuaj. Miq të afërt dhe të afërmit me gjithse pa dashje, shpesh e pengoj njeri unë për mes opinioneve dhe nga njerë për mes taljes që synohet e jetë për të qeshur, mira, burra e gra, bartin me vete komplekse të inferioritetit gjatë të rjetës, sepse ndo një person me synimet të mira, por i pa ditur, hua ka shkatoruar vetë besimin për mes opinioneve apo taljes. Keni tru dhe mendjen tuajën. Përdoreni dhe merrni vendimet tuaja. Nëse ju duhen fakte apo informacione nga njerëz të tjerë për t'ua mundësuar të merrni vendime, siç do t'ju duhet me gjas, në shumë raste merrni këto fakte apo sigurojeni informacionin që ju duhet qetësisht pa zbuluar qëllimin tuaj është karakteristike njerëzve që kanë vetëm dije të cekët apo fasad që të provojnë të japin për shtypjen se kanë shumë dije. Njerëzit e tillë përgjithsisht flasin tepër shumë dhe dëgjojnë tepër pak. Mbani sy dhe veshët krejtësisht të hapur dhe gojën të mbyllur nëse doni ta përvetësoni shprehin e vendimarrjes së shpejtë. Ata që flasin tepër shumë bëjnë pak gjëra të tjera. Nëse flisni më shumë se sa dëgjoni, jo vetëm që e privoni veten nga shumë shanse për të grumbulluar një uri të dobishme, por po ashtu u azbuloni planet dhe qëllimet tuaja njerëzve që do të përjetojnë kënaqësi të madhe, duke ju munduar sepse ju a kanë zilin. Kujtojeni po ashtu se sa herë që hapni gojën në prezencë të një personi që ka begati të dijes, Ja shfaqni një ati personi sa sin të uaj të sak të dijes, apo mund gesën e saj. Urtia e vërtet zakonisht spikatet për mes modestis dhe heshtjes. Bajeni mend faktin se se cili person me të cilin shoqëroheni është si kur ju duke kërkuar shams për të grumpulluar para. Nëse flisni për plane tuaja të përlirshëm, mund të befasoheni kur mësoni se një person tjetër ju ka mundur në qëllimin tuaj duke i vënë në veprim para jush planet për të cilat folët në mënyrë të pamatur. Le të jetë njëri nga vendimet tuaja të para të mbani gojën byllur e veshët dhe sytë hapur. Si përkujtues për, për vetëm për të ndjekur këtë këshill, do të dobishme nëse e kopjoni shënimin vijues në shkronja të mëdha dhe e vendosni aty ku do ta shihni për ditë. Tregoj botës çka synon të bësh, por së pari shfaqe atë. Kjo është baraz vlera e thënje se veprat e jo fjalët janë ato që kanë rëndësi mësë shumëti liri a vdekje për një vendim. Vlera e vendimeve varë nga gudzimi që kërkohet për t'ju shkuar deri në fund. Vendimet e mëdha që shërbyen si themeli i qytetërimit u morën duke ndërmarrë rreziqe të mëdha që shpesh e nën kuptonin mundësinë e vdekjes. Vendimi i Lincolnit që ta nxjerr shpalljen e çlirimit, që ju dha liri njerëzve të skllavëruar të Amerikës, është bërë duke e kuptuar plotësisht se ky akt do t'i kthente kundër ti mira miqe për krahas politik. A je din të po ashtu se nëzjerja e asaj shpaljeje do t'a kishte pasoj vdekje në mira njerësve në fush betej. Në fund, i kushtoi linkolnit me jetë, për këtë duhej i gudzim. Vendimi Sokratit për t'a pjër gotën e helmit në vend se të bënd të kompromis me besimin e ti personal, ishte vendim me gudzim. A ju këthy pas një mi vitesh dhe u dha njerëzve që atë bot ishin ende të palindur të drejtën e liri së mendimit dhe të fjales. Vendimi i generalit Robert Lee, kur erdhi të ndarja e rrugëve me Unionin dhe ju fut kauzës së jugut, ishte vendim e guzim, sepse e dinte mirë se mund t'i kushtonte me jetë, se sigurisht do të kushtonte me jetë të, të tjerve por vendimi më i madh i të gjitha korave, sa i përket çdo qytetari amerikan është në rritur në Filadelfia më 4 korik 1776, kur 56 njërës i nënshkrua në emrat e tyre në një dokument i cili, e dinin mirë, do t'ju sil të liri të gjithë Amerikanve, apo se cili nga të 56 do të, të përfundonte i varur. Keni dëgjuar për këto të famshëm, por mund të mos e keni nxjerr nga ai mësimin më të madh në arritje personale, të cilin e mësonte ka qartë. Të gjithë e mbajnë mend datën e këtij vendimi shumë të rëndësishëm, por pak nga ne kuptojnë se çfarë guximi kërkonte ai vendim. E mbajmë mend historinë tonë siç është mësuar, i mbajmë mend datat dhe emrat e njerëzve që luftuan, e mbajmë mend Valley Forgin dhe Yorktownin, e mbajmen George Washingtonin dhe Lord Cornwellsin, por dim pak për forcat reale prapa këtyre emrave, datave e vendeve, e edhe më pak dim për atë fuqit të pak që na i siguroi lirin shumë më herët se kur u shtrit e Washingtonit arritë në Yorktown. E ledzojmë historinë e revolucionit dhe gabimisht Imaginojmë se George Washington ishte baba i vendit ton, se ishte a i që na e fitoj i lirin, gjërsa e vërteta është, Washington ishte vetëm di muës, sepse fitoria për ushtrinë e ti ishte siguruar shumë kohë para se të dorzoj Lordi Cornwells. Nuk është synim të zhveshim Washingtonin sa do pak nga lavdia i që e meriton ka shumë. Synimi në fakt është jepet vëmendje më e madhe fuqis mahnitse që ishte shkaku i vërtet i fitore së ti. Nuk është hiqë më pak se tragedi që shkruesit e historis e kanë huqur tërsisht madje dhe referencen më të vogël të fuqisë pa rezistueshme që i zajete liri popullit të destinuar të caktoj standartet e reja të pavarsis për të gjithë popullit e tokës. Themë se është tragedi sepse është po e njëjta fuqi që duhet të përdorin nga se cili individ që i ka përsen vështërësit e jetës dhe detyron jetën të apaguajt shmimin e kërkuar. Të ju rishikojmë shkurt në gjarjet që i dhan jetë kësaj fuqie. Storia njësë me një incident në Boston, më 5 mars 1770. Ushtarët britanik po patrulloni rrugve me pranin e tyre duke i kërcenuar haptas qytetarët. Të kolonizuar nuk duronin që rreth tyre të marshonin njërës të armatosurë. Nisan të shprejnë mos durimin e tyre haptas, duke ju hedhur gurë dhe emra ofendues u shtarve që marshonin deri kur oficer komandues i dha urdrat vendos një bajonetat sulm. Nisi beteja, rezultoi në vdekje e plagosje të shumë jërzve. Incidentin ziti ka shumë fyërje, sa që kuvendi krahinor i përbër nga të kolonizuar të spikatur e thiri një takim e qëllimin e ndërmarje se një veprimi të qartë. Dy nga antarët e ati kuvendi ishin John Hancock dhe Samuel Adams, rofshin e mrat e tyre. Ata folën me guzim dhe deklaruan se duhet të bëjt një lëvizje për t'inzirë të gjithu shtartë britanik nga Bostoni. Mbajin i mend këtë, një vendim në mendjet e dy njerëzve, do të mund të quaj me të drejt fillimi i liris që ne të shteteve të bashkuara e shiojmë tani. Mbajen i mend për ashtu se vendimi i këtyre dy njerëzve kërkonte besim dhe gudzim, sepse ishte i rezikshëm. Para se të kryhe kuvendi përkosisht, Samuel Adams u caktua të shkonte e guvernatori i Krahinës Hutchinson, dhe të kërkon të tërheqe në trupave britanike. Kërkesa u plotësua, trupat u hoqën nga Bostoni, por incidentin nuk unë bjull. E kishtë shkaktuar një situatë të destinuar të ndryshoj tërë trendin e qytetërimit. E që ditë shma, apo jo, se si ndryshimet të më dha, si revolucioni Amerikan dhe shumë luftra, shpesh i kanë fillet e tyre në resana që duken të parënësishme është interesante po ashtu të vërejmë se këto ndryshime të rëndësishme zakonisht nisi në formën një vendimit të qartë në mendjet e një numri relativisht të vogël të njerëzve. Pak nga ne e din historinë e shtetit ton mjaftë mirë për ta kuptuar se John Hancock, Samuel Adams dhe Richard Henry Lee, krahinës e Virginias, ishin etërit e vërtet të shtetit tonë. Richard Henry Lee u bë faktori i rëndësishëm në këtë storje për shkak të faktit se ai dhe Samuel Adams komunikonin shpesh me korrespondencë, duke i treguar lirshëm frikrat dhe shpresat e tyre në lidhje me mirëqenien e njerëzve të krahinave të tyre. Nga kjo praktik, Adamsi e kryoj i den që një shkëmbim reciprok i letrave në tërmje 13 kolonive mund të ndimon të tasil koordinimin e përpjekjeve që nevojite ka shumë në lidhje me zgjizje në problemeve të tyre. Dy vite pas përplasjes me ushtarët në Boston, mars 1772, Adamsi prezantoi kuvendit këtë ide në form të propozimit për votim që të themelohej një komitet komiteti korespondencës ndërmjet kolonive, me korespondentët saktuar saktësisht në se cilën koloni, me qëllimin e bashkëpunimit miqësor për përmjërsimin e kolonive në Amerikën Britanike. Vërejeni mirë këtë njarje. Ishte fillimi organizatës së fuqive së gjëra të destinuara që jepnin liri juve dhe mua. Krye mendja ishte organizuar tani më. Ajo përbëjnë nga Damsi, Lia dhe Hankoku, u organizua Komiteti i Korespondensës. Vëreni se kjo lëvizje e ofroj rrugën për rritje në fuqisë kryemendjes duke ishtuar asaj njërës nga të gjitha kolonitë. Vëreni se kjo procedur e strukturoi planifikimin e parë të organizuar të dekolonizuarve të pakënaqur. Bashkimi e bën fuqin. Qytetarët e kolonive më parë po zhvillonin betejë të paorganizuar kundër ushtarëve britanik përmes incidenteve të ngjashme me trazirat në Boston, por nuk kishte arritur asgjë e dobishme fyërjet e tyre individuale nuk ishin konsoliduar në një krye mendje. As një grup i individve nuk i kishte bashkuar zemrat, mendjet, shpirtrat dhe trupat në një vendim të qartë për të zgjidhur të lashin me Britanikët një herë e mirë, deri kur umblodhen Adamsi, Hankoku, Zelia. Ndërkohë, Britanikët nuk rinin duar kryqë, Edhe ata po bëni një far planifikimi dhe ndërtim të kryemendjes për esapet të veta me përparsin e përkrajes nga parat dhe ushtria e organizuar. Kurora e caktoi Gage-in ta zëvendësoj Hutchinsonin si guvernator të Massachusetts. Njëri nga veprimet e para të guvernatorit të ri ishte ta dërgojë një lajmëtar ta ftojë Samuel Adamsin me qëllimin e orvatjes për ta ndalur kundërshtimin e tij me frikë. Më së miri mund ta kuptojmë frymën e asaj që ndodhi duke e cituar bisedën ndërmjet kolonelit Fenton, lajmëtarit të dërguar nga Gejgi dhe Adamsi. Koloneli Fenton Jam autorizuar nga guvernatori Gejq të ju siguroj, zoti Adams, se guvernatori është autorizuar të ju akordoj benefitet të tila që do tishin të kënashme, për pjekje pra të fitohet Adamsi me premtimin e rëshfetit, me kusht që të angazhoheni në ndërprerje në kundërshtimit tuaj ndaj masave të qeveris. Êshtë këshilla e guvernatorit për ju, zotëri, të mos i shkaktoni më tutje pak në ajsi madhërisë të ti. Si juaj ka qenë e tilë që ju bënd të rezikuar nga dënime të një akti të henëri tëtë si pas të cilit personat mund të dërgojë në Angli në gjyqë për trafti apo për fshej me paramendim të traftis në diskrecion të guvernatorit të krahinës. Por, duke e ndryshuar kursin tuaj politik, jo vetëm që do të fitoni për parësi të mëdha personale, por edhe do të arini pachen me mbretin. Samuel Adams ishte para zjedhjes nga dy vendime mund të ndalë të kundrështimin e vetë dhe të pranon të rrëshfete personale, apo mund të vazhdojnë dhe t'i ekspozoj rezikut që do t'a varnin. Qartë, kishtë ardhur koha kur Adamsi detyroj që me njëherë të merti një vendim që do t'mund t'i kushton të me jetë. Shumica e njerëzve do t'ju dukej e vështirë ta merrni një vendim të tillë. Shumica do ta kthenin një përgjigje bishtnuese, por jo Adamsi. A insistoj në fjallën e nderit të kolonelit Fenton, se koloneli do t'ja kërkonte dhe do t'ja dërgonte guvernatorit për gjigjen saktësisht siç do ja jepte, Adam si që do t'ja jepte adamsi ati. Për gjigja e adamsit, atëherë mund t'i thoni guvernatorit Gejqë se besoj se molti e kam bërë pa qëntime me mbretin e mbretërve. As një konsiderat personale duk nuk do t'më shty t'a braktis kauzën e drejt t'a dheutim. Dhe thua i guvernatorit gejt se është këshilla e Samuel Adamsit për të të mos i, i mën djenjat e popullit të cilit kjo të shështje i ka ardhur në maj të hundës. Komenti për karakterin e këti një riu duket i panevojshëm. Duhet jetë e qartë për të gjitha ta që e ledzojnë të mesaj shmagnitës se dërguesi i ti po se donë të besnikërit të nivellit më të lartë. Kjo është rëndësishme. Pashtruesi dhe politikanët e pandershëm e kanë kurvëruar nderin për të cilin vdiqën njerëz si Adamsi. Kur guvernatori Gage e mori përgjigjen therset të Adamsit, u tërbua dhe nxorri një shpallje që thoshte: "Përmes kësaj, në emër të madhërisë së tij, e ofroj dhe e premtoj faljen e tij më të mirë." për të gjithë personat që do të heqin dorë nga armët e tyre me njëherë dhe do të kthejnë dhe tyrave të personave paqësor duke e përja shtuar nga përfitimi i faljes të tilë Samuel Adamsin dhe John Hancockun, shkeljet e të cilve janë të një natyre tepër të ligë për të pranuar të do konsiderate, posa të të dënimi të merituar. Si që të të thoshtë një riu, në zhargon bashkohor, Adamsi dhe Hancocku ishi në shenjester. Kërcenimi guvernatorit në vriki dhe tyroj dy burra të mërënin edhe një vendim tjetër, po ashtë rezikshëm. Ata e thira me nëzitim një takim të fshetën tjekësve të vetë, vetë patundur. Këtu kryemendja nisi ta marë vrullin. Pas ju shpal fillimi i takimit, Adam si e mbylliderën e vuri qelsi në gjep, dhe informoj të gjithë të pranishmi që si ishte pa tjetër do mos të organizoj një kongres i të kolonizuarve, dhe sa as një njeri nuk do të duhet të dilte nga dhoma, deri kur të jetë marrë vendimi për një kongres të tjil. Pasoi rëmu i e madhe. Disa i matnin pasojat e mundshme të një radicalizmit të tjil, frikë. Disa shprehni në dushim serios nda jurtisë një vendimi ka që të qartë për kundërshtimin e hapur të kurorës. Të mbyllur në atë zonë, ishin dy njerëz i mund dhe frikës të verber nda i mundësisë të dështimit, hankoku dhe adamsi. Për mes ndikimi të mendjeve të tyre, të tjerët u bindën të pajtohen se për mes komitetit të Korespondencës duhet të bëheshin përgatitjet për një takim të kongresit të parë kontinental që do të mbahe në Filadelfia më 5 shtator 1774. Mbajen i mend këtë datë, është më rëndësishme se 4 koriku 1776. Po të mos mere i vendim për të mbajtur kongres kontinental, nuk do të kishte në nënshkrim të deklaratës së pavarësisë. Para takimit të parë të Kongresit të ri, një lider tjetër në një pjesë tjetër të vendit ishte zhytur në vështirësi të botimit të pikpamjes për mbledhëse të të drejtave të Amerikës Britanike. A ishte Thomas Jefferson i krahinës e Virginias, relacionit të cilit me Lordin Dunmore, përfajsu e si kurorës e Virginias, ishte pa po i tensionuar sa i hoku dha adamsit me guvernatorin e vetë. Pa ko pas ju botuar për mbledhja njohur e tijet të drejtave, Jeffersoni u informua se ishte sobjekt i ndjekjes penale për trahtit të lartë kundër qeverisë të madhërisë të ti. I frumzuar nga kërcenimi, njërë nga kolegët e Jeffersonit, Patrick Henry, u shpre troqë e me guzimë duke i përmbyllur kometin të të veta me një fjali që do të mbetet për herë klasika. Në qoftë të kjo të rathti, atëhere, në zirja në dyren. Ishi njërës të tilë si këta që pa fuqi, pa autoritet, pa fuqi ushtarake, pa para, që ndronin në resana të rënda të fatit të kolonive duke nisur me hapje në kongresit të parë kontinental dhe duke vazhduar me intervale prej i dy vitesh Deri kur më 7 qershor 1776, Richard Henry Lee u ngrit, ju drejtua kryesuesit dhe kuvendit të alarmuar, ja bëri këtë propozim për votim. Zotrinj E paraqes propozimin që këto kolonitë bashkuara janë shtetet të lira e të pavarura dhe për shkak të së drejtës do të duhet të ishin që të të shlirohen nga detyrimi nga të shfardo besnikrije nda kurorës britanike dhe që të shfardo lidhje politike ndërmjet atyre dhe shtetit të britanisë së madhe është zhbër dhe do të duhet të zhbëhej plotësisht. Propozimi bëfasues i lisë u diskutua në mënyrë të zjarë dhe ka gjatë sa qaj nisi ta unë bazë durimin. Në fund, pas disa ditë është diskutim për sëri shkojt e foltoria dhe deklaroj me zë të qartë e të vendosur. Zotri kretar, e kemi diskutuar këtë qështje me ditë të tëra. është drejtimi i vetëm që mund të ndjekim. Pse pra, Zotri, po zjatë i ka shumë? Pse të diskutojmë ende? Leti t'i ap jetë kjo ditë e lumtur një republike amerikane. Letë të ngritet ajo, jo të shkretoj e të pushtoj, por të rikthej mbi zotrimin e paches e të ligjit. Evropa i ka drejtuar syt ka ne, ajo po kërkon nga ne shembul të gjallë të ljëris, që mund të tregoj kontrast në lumturin e qytetarve nda i tiranis gjithë një e më të madhe. Para se të votoj këj propozim përfundimisht, Lina si rrontoqse në Virginia, për shkak të një rasti serioz shëndetësor në familje. Por para se të largohej, ia la kauzën e tij në dorë mikut të tij Thomas Jeffersonit, që premtoi të luftonte për të deri kur të ndërmerrej veprim i favorshëm. Pak kohë pas kësaj, kryetari i Kongresit, Hankoku, e caktoi Jeffersonin si kryesues të një komiteti për të hartuar një deklaratë pavarësisë. Gjatë e fort punoj komiteti në një dokument që kur të pranojnë nga kongresi në nënkupton të se nështo njeri që e kanë nënshkruar po e nënshkruante urdhëresën për vdekjen e vetë nëse kolonitë humbisni në luftën që do të pasante sigurisht me Britaninë e madhe. Dokumenti u hartua dhe me 28 qërshor u lecua drafti original para kongresit. Disa u diskutua u ndryshua dhe u bëgati. Më 4 korik 1776, Thomas Jefferson shëndroj para kuvendit dhe pa ju të rejmë bërsyri e ledzoj vendimin më të rëndësishëm që është dhe në letër në do njëherë. Kur në zhvillimin e njarjeve njerëzore është e nevojshme që një popull t'i këpuzin qyrët politikë që e kanë lidhur me një tjetër dhe t'jam syjë Ndërmjet fuqive të tokës, stacionit të veçan dhe të barabart për të cilin i apim të drejt ligjet e natyres dhe të zotit të natyres, një respekt i dejndaj opinioneve të njërzimit kërkon që ato do të duhet i deklaronin shkacet që i shtrëngojnë të shkëputen. Kur e kreu Gjefersoni, dokumenti u votua, u pranua dhe u nënshkrua nga 56 njërës, se cili duke e vën jetën e rezik me vendimin për të shkruar e emrin e vetë. Nga i vendim, erdhin e eksistens një populli destinuar të jasiel njërzimit për gjithmon, privilegjin e maris së vendimeve. Me vendimet të mara, në frym të njashme të besimit dhe vetë me vendimet të tila, njërzit mund të zgjithnin problemet e tyre personale dhe të fitojmë për vete prona të moza të begatis, materiale dhe shpirtërore. Mos të harojmë këtë. Analizoni një gjarje që e quan të deklarata e pavarsis dhe jini të bindur se ky popull, që të anim banë pozitë të respektit dhe fuqis autoritare ndërmjet ndërmjetër popullive të botës, u lind nga një vendimi kryuar nga një kryemendje që përbëhen nga 56 njërës, Vërreja një mirë faktin se si ishte vendimi i tyre që e siguroi suksesin e ushtrive të Washingtonit, sepse fryma e ati vendimi ishte në zemrën e se cili të ushtar që luftoj me të dhe shërbeu si fuqi shpirtërore që nuk e nje as një asnjë gjë që quet dështim. Vëreni po ashtu, me përfitim të math personal, se fuqia që ja dha lirin këti populli është po ajo fuqi që duhet të përdoret nga se cili individ që bëhet vetë vendosës. Kjo fuqi përbëhet nga parimet e përshkruara në këtë liber, nuk do tjetë e vështirë të zbulohen në storjen e deklaratës e pavarsis të pak të njasht nga këto parime. Meraku, vendimi, besimi, këmbëngulja, kryemendja dhe planifikimi i organizuar ku do në për këtë filozofi, do të gjejmë sugjerimin e se mendimi me përkraje të merakut të madh ka prirje të shëndëroj vete në baras vlerën e vetë fizike. Para se të vazhdoj më tutje, duat ju lë me sugjerimi se njeriu mund të gjejë në këtë storje edhe në storje në organizimit të United States Steel Corporation për shkrim të përsosur të metodës për mesët cilës mendimi e bën këtë transformim mahnitës. Në kërkimin tuaj të fshetësisë të metodës, mos kërkoni mrekulli sepse nuk do të gjeni. Do t'i gjeni vetëm ligjet e përhershme të natyres. Këto ligje janë të disponueshme për se cilin person që e ka besimin dhe guzimin për t'i përdorur ato. Ato mund të përdorem për t'i siel ljeri një populli, apo për të grumbulluar begati. Nuk ka të shmim, pos kohës e nevojshme për t'i kuptuar dhe përvecuar ato. Ata që marrin vendime shpejt dhe kategorikisht e din se çka duan, por gjithsesi e marrin atë. Liderët në çdo pozitë shoqërore vendosin shpejt dhe vendosmërisht. Kjo është arsyeja kryesore pse janë liderë. Bota e ka shprehin t'ju jap hapësirë njerëzve, fjalët dhe veprat e të cilëve tregojnë që e din se ku po shkojnë. Pa vendosmëria shprehi që zakonisht nis në rini. Shprehja kalon në gjë të përhershme, gjersa i riu kalon në për shkollën fillore, të mesme dhe madje edhe në fakultet pas saktësi të qëlimit. Dopsia kryesore e tërë sistemeve edukative është se as nuk e mësojnë, as nuk e inkurajojnë shprehin e marje së qartë të vendimeve. Do tishte dobishme që as një fakultetë mos lejon të regjistrimin as një studenti deri kur studenti ta deklaron të qëllimin e vetë kryesor gjatë pranimit. Do t'ishte edhe më e dobishme nëse se cilin zënës që hynë në shkollën fillore të shtërëngohi ta pranon të trajnimin në shprehin e marjes së vendimit dhe të detyrohej ta kalon të një provim të kënaqëshëm në këtë tim para se të lejohej të kalon të klasat. Shprejia e pa fitohet për shkak të mangësive të sistemeve tona shkollore. Shkon me studentët në profesionet që i zgjedhin, nëse në fakt ata i zgjedhin profesionet e tyre. Përgjithsisht të rinj që posa kanë dal nga shkolla, kërkojnë çfarë do pune që mund të gjendet, e pranojnë pozitën e parë që e gjejnë sepse kanë rënë në shprehin e pavendosmërisë. 98 nga 100 njërës që punojnë për rogat sot, janë në pozita që i mbajnë, sepse ju mungon të saktësia e marje së vendimeve për ta planifikuar një pozitë sakt dhe njohuria se si të zgjithet punëzënsi. Saktësia e marje së vendimeve gjithmonë kërkon guzim, nga njëherë guzim të madhë, 56 njerëzit që e nënshkruan deklaratën e pavarësis i rezikuan jetët e tyre me vendimin për t'i vënë nënshkrimet e tyre në atë dokument. Njerëzit që marrin vendim të sakt për t'a siguruar punën e caktuar dhe për t'a bërë jetën t'a paguaj të shpimin që e kërkojnë, nuk e rezikojnë jetën me atë vendim, e rezikojnë ljerin e vetë ekonomike. Pavarsia financiare, begatit, biznesi dëshirueshëm dhe pozitat profesionale nuk janë të arritshme për personin që është përfil apo refuzon të pres, të i planifikoj dhe të i kërkoj këto gjëra. Personi që i ka me begatit në frymën e njëj që Samuel Adams e kishtë me rak për kolonit, e ka të sigur të grumbullimin e pasurisë. Një shembul bashkohor i personi që të regoj i në marje në vendimeve është Fred Smith, se me si Federal Express, FedEx. Kur Smith ishte student në një orë të ekonomisë në Universitetin Gjellë, Profesori i ti deklaroi se bartja e malrave me ma aeroplan ishte vala e së ardhmes dhe do të ishte burimi primar i të ardhurave për linjat ajrore. Smithi e shkroi një punim duke mos u pajtuar, Argumenti i ti tij se modelet e linjave të udhëtarëve, çat bot ishin linjat kryesore ajrore, ishin të gabuara për bartjen e mallrave. E vërejti se për shkak se kostot nuk do të zbrisnin me rritjen e vëllimit, mënyra e vetme që bartja e mallrave me aeroplan të ishte me leverdi ishte për mes një sistemi tërsi shtëri që do të përfshinte edhe qytetet më të vogla, si dhe ato të më zat, dhe do të dizajnohej për pako e jo për njerës. Profesori konsideroi këtë plotësisht të parealizueshme dhe i dha notë të ulët punimit të Smithit. Koncepti i Smithit ishte ta niste një linjë ajrore vetëm për mallra që do të fluturonte kryesisht natën kur aeroportet nuk ishin të tembushura. Do të barë të pakot të vogla me prioritet të lartë, kur shpecia dërgesës ishte më i rëndësishme se kostoja. Do të silte të gjitha pakot në një pikë qëndrore e zgjodhi qytetin e ti i Memphisin, ku përmes një programi kompjuterik të dizajnuar veçanërnisht, pako do të raziteshin, do të shpërndaheshin, dhe do të ngarkoheshin aeroplan që do të fluturoni në destinacionet përfundimtare. Shkryrja e të gjitha dërgesave në përqytetet më të vogla, do të jam mundëson të kompanis të nista aeroplan të bushur plot në qytete në për tërë shtetin dhe përfundimisht në përbot. Smith i beson të se kapitalistë të ndërmarës do të interesoshin dhe do të nga për këtë ide o no inovative, por për habin e ti në komunitetin financiar kishte pak interesim. Kjo nuk e ndali Smithin për shkak të entuziasmit të ti për projektin dhe me që e kishte gudzimin për bindjen e ti, imblozi 91 milion dolar për ta financuar idejnë e ti të patestuar. Në këtë pikë, Bartës si konkurues e kuptoi ish se koncepti Smithit ishte kërcënim potencial për industrinë e tij dhe të gjithë bartësit e tjerë konkurues pra Linjat e mëdha u munduan ta parandalonin këtë konkurrencë të re duke lobuar në bordin e aeronautikës civile për t'i refuzuar Smithit lejen e nevojshme. Ekipi i Smithit e gjeti një vrim në ligj Aeroplanët me ngarkes nën 3400 kg nuk duhet të kishin leje të bordit për të operuar. Smithi vazhdoi dhe mblodhi një flotë aeroplaneve të vegjël, e nisi ndërtimin e zonës kryesore të Memphis dhe nisi t'ju shërbej 75 aeroporteve. FedEx do t'i merrte pakot në aeroporte nëpër tërë vendin dhe do t'i çonte në Memphis, ku do të raziteshin dhe do të proceseshin për i dërgim të me një në qytetet të tjera. Pas i shkarkoheshin, kamionët FedEx i dërgonin ato në destinacionet e veta. Smithi e caktoj një qëllim të dërgimit të të gjitha pakove në destinacionet e tyre brenda 24 orve nga marja tyre dhe ky qëllim arijaj po se gjithmonë. Për kundër punës dhe përpjekjeve intensive të kompanisë, vitet e para ishin katastrof financiare. Humbjet shkoni në miliona dolar, investuesit ishin të shqetsuar seriosisht, Federal Express nuk vajarin të nivelin e projektimeve të smithit. Për kunder humbjeve, për të cilat investuesit e fajsoni smithin dhe madje flisnin për heqen e ti dhe për ta marrë drejtimin e kompanis, smithi nuk e humbje besimin. Gudzimi ti nuk e lëkund kur, funsoj ekspert, kryemendjen e ti dhe punoj ditë e natë me ta për t'izgjithur problemet operacionale. Kjo rezultoj në të ardhura të FedExpressit që arini në 75 milion dolar në vitin vijues fiskal me profit prej 3.6 milion dolar. Për kundër konkurencës nga fakstet që praktikisht e eliminuan përdorje në FedExit për letra dhe dokumente dhe konkurences nga kompanitë të tjera të avionve për malra dhe të shërbimit postar të shteteve të bashkuara që ofron të shërbim brenda natës me të shmim shumë më të ullët, inovacioni dhe përkushtimi i vazhdueshëm i smithit për avancim të vazhdueshëm e kam bajtur FedExin bartësi numër një në fushën e vetë. Në kapitullin për planifikimin e organizuar, do t'i gjeni udhëzimet e plota për trektimin e se cilit lojtë shërbimeve personale. Do t'i gjeni edhe informacion të detajuar për atës e si t'as gjithë një punë dhënsin që e preferoni dhe punën e caktuar që e keni me rakë. Këto udhëzime nuk do të kejnë nësë një vlerë për ju nëse nuk vendosni kategorikisht t'i organizoni në plan të veprimit. Kapitulli 9 Këmbëngulja, ngullja, e pandër që nevojitet për të nëzitur besimin. Habitet drejt begative Këmbëngulja është faktor esencial në procedurën e shëndërimit të merakut në barasflirën e vetë monetare. Baza e këmbënguljes është fuqia e vullnetit. Fuqia e vullnetit dhe meraku, kur kombinohen si duhet, formojnë qift të parezistueshëm. Njerëzit që grumbullojnë pasuri të mëdha përgjithsisht njihen si gjakftot dhe nga një të pamëshirshëm, ata shpesh keq kuptohen. Në fakt, ata kanë fuqi të vullnetit, të cilën e kombinojnë me këmbë ngulje dhe e vendosin në përkraje të merakeve të tyre për të siguruar arritje në objektivave të tyre. Henry Ford, përgjithsisht, është keshkuptuar si pa mëshirëshëm dhe gjakftot, Kjo ide e gabuar doli nga shprehia e Fordit që t'i ndjek të gjitha planet e tij me këmbëngulje. Shumica e njerëzve janë gati të lëshojnë pein në synimet dhe qëllimet e tyre dhe të dorëzohen në shenjën e parë të kundërshtimit apo të fatkesis. Pak janë ata që vazhdojnë për kundër pundrë kundërshtimit deri kur ta arrijnë qëllimin e vet. Këta pak janë Fordët, Carnegie, Rockefellerat dhe Edisonët. Në të mos ketë ngjyrim heroik në fjalën këmbëngulje, por kjo cilësi është për karakterin siç është karboni për çelikun. Ndërtimi i një pasurie përgjithsisht e përfshin zbatimin e komplet 13 faktorëve të kësaj filozofie. Këto parime duhet të kuptohen, të gjithë ata që grumbullojnë para duhet i zbatojnë ato me këmbëngulje. Nëse jeni duke ndjekur këtë liber me synimin që ta zbaton i dijen që komunikohet, testi juaj i parë për këmbë ngulljen tuaj, do të ndodhë kur nisni të ndikë një gjasht hapat e përshkruar në kapitullin e dytë. Nëse nuk jeni nga ata 2% që ta shma kanë qëllim të sakt për të arritur, mund t'i ledzoni u dhe dhe pastaj të vazhdoni me rutinë nënditore dhe të mos indisht një kur ato u zime. Autori po ju verifikon në këtë pikë sepse mungesa e këmkulljes është njëri nga shkaqet kryesore të dështimit. Për më tepër, përvoja me mira njerëz e ka vërtetuar se mungesa e këmbëngulljes është dobësia e zakonshme për shumicën e njerëzve. Është dobësi që mund të tejkalohet me përpjekje. Lehtësia me të cilën mund të mposhtet mungesa e këmbënguljes do të varet plotësisht nga intensiteti i merakut të njeriu pika filestare tërë arritjes është meraku. Bajeni mend këtë vazhdimisht, meraket e dopta si rezultate të dopta si një sasi e vogël e zjarit që jep sasi të vogël të nëzetësis. Nëse zbuloni se ju mungon këmbëngulja, kjo dopsi mund të ndreqe duke kryuar zjarë më të madhë në në meraket uaja. Vazhdoni të ledzoni deri në fund, Pastaj, Ktheu në kapitullin e dytë dhe filloni me njëherë të ndish një ullëzimet e dhëna në lidhja me gjasht hapat, etja me të cilën i ndish një këto ullëzime do të tregoj qartë se sa shumë apo se sa pak vërtet keni me rak të grumbulloni para. Nëse e zbuloni se jeni indiferent, mund të jeni të sigur se nuk e keni arritur endeve të tjenë për para, të cilën duhet të posedoni, para se të mund të jeni të sigurt të grumbulloni pasuri. Begatit gravitojnë ka njerëzit mendjet e të cilve janë përgatitur që ti tërheqin ato, me po e siguri sa graviton uj në ocean. Në këtë liber, mund të gjendën të gjithë stimuluet si të nevojshëm për t'a harmonizuar cilën do mendje normale me vibrimet që do t'a tërheqin objektin e merakeve të njeriut, Nëse zbuloni se jeni të dobët në këmbëngulje, përqendrojeni vëmendjen tuaj në udhëzimet që ndodhen në kapitullin për fuqinë. Dhe thuaj një veten me një grup të kryemendjes, mendjes dhe për mes për bashkëpunuese të antarve të këti grupi, mund të shvilloni këmbëngulljen. Udhëzime shtesë për zhvillimin e këmbëngulljes do të gjeni në kapituit për të dhe mendje në nën vetë dishme. Ndish në udhëzime të skicuara në këta kapituit deri kur natyra juaj i pason mendje suaj të nën vetë dishme një piktur të qartë objektit të meraku tuaj. Ga jo pik, nuk do të pengoheni më nga mungesa e këmbëngulljes. Mendja juaj e nën dishme punon vazhdimisht, gjërë jeni zgjuar dhe gjërë jeni në gjumë. Për pjekjet e vrushme apo me raste për t'i zbatua regullat, nuk do të jenë me vlerë për ju. Për të marrë rezultate, duhet t'i zbatoni të gjitha regullat deri kur zbatimi i tyre t'ju bëhet shprehi e fiksuar. Nasi më nërë tjetër nuk mund t'a zhvilloni vetëdien e nevojshme për para varfëria, tërhiqet ka hata mendja të cilve është e favorshme për të, si që tërhiqen parat ka hata mendja të cilve është e përgatitur me paramendim për t'i tërhequr ato dhe për mes e ligjeve të njëjta. Vetëdia e varfëris do t'a pushtoj vullnetarisht mendjen që nuk është e zën me vetëdia në parave. Vetëdia e varfëris zhvillohet pas zbatim të vetëdishëm të shprehive të favorshme për të. Vetëdia për para duhet të kryohet tenkas pos nëse njeriu lindet me vetëdia të tjilë. Kapi në rëndësin e plot të konstatimeve në paragrafin e kaluar dhe do të kuptoni në rëndësin e këmgulljes në grumbullimin e pasuris. Pa këmbëngullje do të rëzoheni, madje edhe para se tja nisni. Me këmbëngullje, Do të fitoni. Nëse ndonjë herë keni përjetuar angës të natës, do të kuptoni vlerën e këmbë ngulljes. Jeni të shtrirë në shtratë, gjysmë të zjuar, me një ndjesi se gati po ju meret frima. Jeni të paftë të rotulloheni apo të levizni ndonjë muskull. E kuptoni se duhet të filloni të arimer një kontroli ndaj muskujve. Për mes përpjekjes këmbë ngullës dhe të vullnetit, përfundimisht dilni të levizni gishtat në një, një rëndorë duke vazhduar të levis një gishtatuaj e zgjeroni kontrolin tuaj në muskujt e një krahu deri kur të mund t'angris një atë. Pastaj e fitoni kontrolin e krahu tjetër në mënyrën e njëjtë, në fund fitoni kontrolin dhe muskujve të një rëskëm dhe pastaj e zgjeroni atë në këmpën tjetër. Pastaj, me një përpjekje supreme të vullnetit, e rifitoni kontrolin e plot ndaj sistemi tuaj muskulor, tuaj të uaj muskulor dhe e theni angësin të uaj të natës. Triku është performuar hap pas hapi. Mund t'ju duket e nevojshme të të shlirohen nga plogështia juaj mendore për mes procedurës e njashme, duke lëvizur nga dal fillimisht, pastaj duke e rritur shpejtsin diri kur të fitoni kontrol të plot ndaj vullnetit uaj. Jini këmbëngullës, pa se sa nga dal mund ju duhet të lëvizni fillimisht me këmbë ngullje do të vi suksesi. Nëse e zgjithi me kujdes grupin tuaj të kryemendjes, në të do të akeni të pak të një person që do t'ju ndimoj në zhvillimin e këmbë Disa njërës që kanë grumbulluar begati të më dha, e bëng të për shkak të nevojes, Ata i zhvilluan shprehin e këmbënguljes, sepse ishin ka që të nëzitur nga rethanat, sa që duaj të bëheshin këmbëngullës. Nuk ka zëvëndësim për këmbëngulljen. Ajo nuk mund të zëvëndësohet me asë një cilësi tjetër, bajen i mend këtë, se kjo do t'ju jabë zemër në filim, kur përparimi mund të duket i vështire nga dalshëm. Ata që e kanë kultivuar shprehin e këmgulljes duket se e shijojnë sigurin dhe i dështimit, pa vërsi se sa e rëzohen në fund dhe rinë për pjetë ka maja shkallës. Nga njerë duket se është një udhërëfyës i fshehur dhe tyra e të cilit është i testoj njerëzit për mes të gjitha lojeve të përvojave dhe juese. Ata që e mbledin vetën pas disfatës dhe vazhdojnë të provojnë, a rinë dhe bota thëretë. Bravo! e dia se do t'ja dilje. Udhërëfyesi i fshehur nuk e lë askën të shioja rritit të mëza pa e kaluar testin e këmbëngulljes. Ata që nuk mund t'a kalojnë thjesht, nuk e marin notën. Ata që mund t'a kalojnë, shpërblehen bujarisht për këmbëngulljen e tyre. Ata marrin si kompensim të vetin, që fardoj qëllimi që po e ndjekin. Kjo nuk është të tëra. Ata marrin diçka pafundësisht më të rëndësishme se sa kompensimi material, dijen se gjithdo dështim e siel me vete farën e një përparsie të barazvlefshme. Ka përjaçtimen dhe këti regulli, pak njerëz e din nga përvoja efektivitetin e këmbënguljes, të tjilët janë ata që nuk e kam pranuar disfatëm si atë gjë më shumë se diçka e përkoshme. Të tilët janë ata me raket e cilve zbatojnë me kaqë këmpëngullje, sa që disfata përfundimisht shëndërohet në fitore. Ne që rrim në vjetë ansore të jetës, e shohim numrin dërmues të njërzve që bje në disfat për të mos ungritur më kur. I shohim ata të pakt që e marrin dënimin e disfatës si shtytje për përpjekje më të mëdha. Këta fatmirësisht mjërësisht kur nuk mësojnë të pranojnë marshim prapa të jetës. Por ajo që nuk e shohim e që shumicës nga ne nuk na e merë mendja se egzisto, është fuqia e heshtur, por e parezistueshme që vjen e i shpëton ata që luftojnë në kulm të dekurajnimit. Nëse flasim fare për këtë fuqi, e quajmë këmbëngulje dhe e lëmë e kaqë. Një gjë e dim të gjithë, nëse njeriu nuk posedon këmbëngulje, nuk arrin sukses të shquar në asnjë profesion. Shembulli më i fuqishëm i fuqisë këmbënguljes është show biznesi. Nga gjithë bota njerëzit kanë ardhur në Hollywood duke kërkuar famë, pasuri, fuqi, dashuri apo çka do që qenë jetë njerëzore e quen sukses. Nga njëherë, në të rralë, dikush dalohet nga vargani gjithë kërkuesve dhe bota dëgjon se edhe një person e pas ka zotëruar Hollywoodin. Por Hollywoodin nuk më po shtet let, as shpet, a i e pranon talentin, e një aftësin gjeniale dhe paguan me para, vetëm pasi një riu të ketë refuzuar të heqëtor. Fshetësia është gjithmonë e lidhur pandashëm me një fjalë, këmë bëngulja. Bruce Lee, aktori që e bërë Amerikën të vetëdishme për artet marciale aziatike, mund këtë qenë moti i haruar, po të mos ishte këmbëngulja e ti për të bërë aktori famë shëmi filmave. Lee arriti në shëba nga Kina me azjë pos një ndre dhe kapacitetit për punë të rënda. Gjatë rinisë ti, e studioj dhe e zotëroj kung fun dhe më vonë u bë mësua e si këti arti. Mirë po, qëlimi i tjë realisht të jetë aktor, sigurojë role të vogla në disa filma e programe televizive, por ndjehu se depërtimi i ti i madhë ishte afer kur mori vesh të producentët e një serijet e rejt televizive të quajtur kung fu, po e kërkon një aktor që i dinte artet marciale për rolin kresor në këtë program. Testi i ti para kamerave ishte i sukses dhe priste me nga zëllim t'i e roli, por u hidhërua shumë sepse u sjodh një aktor tjetër, David Karedin. I shgënyër ishte gati të ishte dorë nga aktrimi dhe t'i kthejë mësim dhënjes. Kur antarët e komunitetit azjatik dëgjuan për këtë, e bombardua me letra duke i kërkuar të mos e ishtë dorë. Fjala u përhap shpejt e kadmiruesit ka e filmave të të gjitha racave dhe li mori vendim të vazhdoj të kërkoj role të reja. Nuk hoqë i dorë kur, mori role në disa filma dhe reputacioni i ti si aktor dhe i star i arteve marciale, e bëri emrin e ti shprejhjet të njohur në për tërë botën dhe e qoj studimin e arteve marciale nga të qenët i kufizuar në shtete azjatike të këtë qenët i respektuar universalisht. Edhe pse vdish në moshën 32 vjeqare nga një hemorajgjit cerebrale, fama e ti ka jetuar edhe pas ti. Bruce Lee jo vetëm që kujtohet e admirohet enden nga admiruesit, shumë nga të cilët madjas nuk ishin lindur kura i bëri filmat, por seri televizive dhe filmat e ti të hirshëm janë bërë video dhe janë endë shumë të përhapura në për tërë botën. Këmbëngulja është gjendje e mendjes, prandaj mund të kultivohet. Si të gjitha gjendje të mendjes, këmbëngulja bazohet në shkacet të sakta, ndër të cilat këto. 1. Saktësia e qëllimit. Të dituri se çka donjë njeriu është hapi i parë dhe mbasi më i rëndësishëm drejt zhvillimit të këmbënguljes. Një motiv i fortë e shtrëngon njeriu të kapërcej shumë vështirësi. 2. Meraku. Është relativisht lehtë të fitohet dhe të mbahet këmbëngulje në ndjekje të objektit të merakut intensiv. 3. Mbështetja në veten. Besimi në aftësitë e veta për ta ekzekutuar një plan e inkurajon njerin ta ndjekë planin me këmbë ngulje. Mbështetja në vete mund të zhvillohet përmes parimit të përshkruar në kapitullin për autosugjestionin. 4. Saktësia e planeve. Planet e organizuara, edhe pse mund të jenë të dopta dhe krejtësisht jo praktike, inkurajojnë këmbëngulje. 5. Dija e sakt, njohuria se planet e ti janë efektive, bazuar në përvoja apo vëzhgjim, inkurajon këmbëgullje tek njeriu, hamencimi në vend të dies e shkatoron këmbëngulljen 6. Bashkëpunimi, mirë kuptimi të kuptuar i dhe bashkëpunimi harmonik me të tjerët për i rënda zhvillojnë këmbëngulljen 7. Fuqia e vullnetit, shprehja e përqendrimit të mendimeve të njeriuut në ndërtimin e planeve për arritjen e qëllimit të sakt, çon në këmbëngulje. 8. Shprehja këmbëngulja është rezultat direkt i shprehis. Mendja i ipërfisë bëhet pjesë e përjetimeve ditore me të cilat ushqehet. Frika më e keqja nga të gjithë sarmiqt mund të shërohet efektivisht me përsëritje të detyruar të veprimeve të guximit, secili që ka parë shërbim aktiv në luftë e di këtë. Pare se talini i temën e këmbë bëni inventar të vetes dhe përcaktojeni se në të keni munges veçanërisht, nëse keni në këtë cilësi esenciale. Mateni veten me guzim pik për pik dhe shiheni se sa nga tëtë faktorët të e këmbë ju mungojnë. Analiza mund të qoj në zbulime që do t'ju japin kontrol të rinë dhe i vetës. Simptomat e mungesës së këmbë ku do të t'i gjeni armisht e vërtej që rinë dërmjet jush dhe arritjes së shquar. Këtu do t'i gjeni jo vetëm simptomat që e tregojnë do e këmbënguljes, por edhe shka që të thella të nën vetë dishme të kësaj do pësie. Studioje një listën me kujdes dhe përbalu një sinqerisht nëse vërtej dëshironi t'a dini se kush jeni dhe qka jeni t'a aftë të bëni. Këto janë dopsi që duhet të nënshtrohen nga të gjitha tha që grumbullojnë begati. Dështime për të njërë dhe për të definuar qartë e saktësisht atë se qka do njeri ju është e para. Së dyti, zvaritja vonuaj me apo pashkak, zakonisht e mbështetur me listët mershme të alibive dhe arsuetimeve. Tre, mungesa interesimit për përvecim të diesë së specializuar. 4. Pavendosmëria, shprehja e bartjes së përgjegjësiste të tjerët në të gjitha rastet, në vend të përballjes direkte me çështjet, po ashtu e mbështetur me shumë alibi. 5. Shprehja e mbështetjes në alibi në vend të krijimit të planeve të sakta për zgjidhje të problemeve. 6. Vetkënaqja. Ka fare pak ilaç për këtë problem serioz dhe nuk ka shpresë për ata që vuajnë nga ajo. 7. Indiferenca, zakonisht e reflektuar në gatishmërin e njëri për të bërë kompromis në të gjitha rastet në vencet të përbalet me kundërshtimin dhe ta luftojat të. 8. Shprejhia e fajsimit të të tjerve për gabimet e veta dhe pranimi e rethanave të pafavorshme, si kur të jenë të pashmangshme. 9 dopsia e merakut për shkak të mos përfilljes në zgjedhjen e motiveve që e nëzisin veprimin. 10. Ga dishmëria, madje etja për të hequr dorë në shenjën e partë të disfatës, bazuar në një apo nga disa gjashprikrat themelore. 11. Mungesa e planeve të organizuara të bëra me shkrim ku mund të analizohen. 12. Shprehja e shpërfilljes së veprimit mbi det apo për ta kapur shansin kur shfaqet. 13. Dëshërimi në vend të veprimit me entuziazëm. 14. Shprehja e bërjes kompromis me varfërin në vend të synimit të begative, mungese për gjithshme ambicjes për të qenë, për të bërë dhe për të zotëruar. 15. Kërkimi i të gjitha rrugëve të shkurtra për tek Begatia, tentimi të merret pa dhënë baraz vlerë të drejtë, zakonisht i reflektuar në shprehin e kumarit dhe në përpjekjen për të bërë pazare finoke. 16. Frika nga kritika, dështimi për të kryuar plane dhe për t'i vënë në veprim për shka këtë asaj se të do të mendojnë, të do të bëjnë, apo të do të thonë njerëzit e tjerë. Ky armik e ka vendin në kryet të listës, sepse përgjithsisht egzisto në mendje në nënve të dishme të njerëjut, ku nuk njihet prezenca e ti. Shini gjashtë frikrat themelore në kapitullin 5 mbëzjetë. Le të shqyrtojmë disa nga simptomat e frikës nga kritika. Shumica njerëzve i lejojnë të afërmit miqë dhe njerëzit në përgjithsi që të ndikojnë kaq shumë në ta, sa që nuk mund të jetojnë njetet e tyre për shkak se i friksojnë kritikës. Një numëri më adhi njerëzve bëjnë gabime në martesë, i përbahen marveshqes dhe kalojnë në përjet mjerisht dhe të palumtur, sepse i friksojnë kritikës që mund të pasoj nëse e korizhojnë nga bimin. Se cili që i është dorëzuar kësaj forme të frikës e një dëmin e pariparueshëm që e bën duke e shkatoruar ambicjen, bështetje në vete dhe me rakun për të arritur. Miliona njerëz e shpërfillin marrjen e edukimeve të vona pasi ta kenë lënë shkollën sepse i friksohen kritikës. Numri pa mas i burrave e grave të rinjë të vjetër u alejojnë të afërmve tua shkatërojnë jetët në emër të detyrës sepse i friksohen kritikës. Dhe tyra nuk i kërkon as një personi ti nënshtrohet shkatërimi e ambicjeve personalit të veta dhe të drejtës për ta jetuar jetën e vetë në mënyrën e vetë. Njërzit refuzojnë të futën rezicjeve në biznes, sepse i friksojnë kritikës që mund të pasoj nëse dështojnë. Frika nga kritika në ato raste është më e fort se me raku për sukses. Te për shumë njerës refuzojnë të caktojnë qëllimet e larta për veten, apo madje e shpërfilin zgjedhje në një karriere, sepse i friksojnë kritikës të ta afrëmve dhe miqve që mund të thonë, mos në ka që lartë, njerëzit do të mendojnë se je i të shpendur. Kur Andre Karnjegi sugjeroi t'ia ja kushtoj 20 vite organizimit të një filozofie të arritjes individuale, impulsimi i parë mendimit ishte frika se çka mund të thonë njerëzit sugjerimi e cakton të një qëllim për mua, proporcionalisht shumë më të masë se të shka do qoftë që kisha përfituruar ndonjëherë. Me shpeci të rufejsë, mendja ndja nisi të kryoj alibi dhe arsuetime të gjitha të gjurmueshme esencialisht në frikan nga kritika. Dicka brenda me e nuk mund të bësh puna shtepër e ma dhe kërkon te për shumë ko, qka do të mendojnë të afërmit për ty? si do të fitosh para për të jetuar? Askush nuk ka organizuar kur filozofi të suksesit, qëfar të drejtë e ketë besosh se mund të abështi. Kush je? Gjithse si, të synosh ka shlartë. Kujtoj e lindjen të ndë modeste. Qka diti për filozofin? Njerëzi do të mendojnë si je i qmendur. Dhe menduan, në fakt menduan se si jam i qmendur. Pse nuk i ka bërë këtë ndë një person tjetër më parë? Këto dhe shumë pyetje të tjera, shkrepni në mendjen time dhe kërkonin vëmendje. Duke i si sikur e tërë bota e kishte e këthyër vëmendje në saj ka hun, me qëllimin e taljes deri kur të hejtë gjithdoar plotësisht nga meraku për të ndjekur këshila në Zotit Karnjegi. E kisha një shans të përsosur atëherë dhe aty për të mbytur ambicien para se të fiton të kontrol në dajmeje. Më vonë në jetë, pasi i pata analizuar mira i njërës, e zbulova se shumica i deve lindin pa jetë dhe ju duhet fryma jetës e injektuar në to përmes planeve të sakta të veprimit të menjëhërshëm. Pra, edhe njëherë, shumica i deve lindin pa jetë dhe ju duhet fryma jetës e injektuar në to përmes planeve të sakta të veprimit të menjëhërshëm. Koha për të kultivuar një ide është në kohën e lindje sa saj. Se cila minut gjatë se cilës jeton ajo, jep shans më të mirë për të bjetuar. Frika nga kritika është në semel të shkatërimit të shumicës e ideve që nuk e arrin kur fazën e planifikimit dhe të veprimit. Një shembull tjetër i mirë, një personi i që refuzoi ta pranonte kritikën e të tjerëve dhe këmbë nguli në ndjekjen e ëndrrës së vet, ishte Fred Smith, suksesi i të cilit në krijimin dhe zhvillimin e Federal Expressit është përshkruar në kapitullin e kaluar. Shumë njerëz besojnë se suksesi material është rezultati i depërtimeve të favorshme, Ka një element për të bazuar në këtë besim, por ata që varen plotësisht nga fati janë pothuaj se gjithmon të shgënyar, sepse nuk e vërej një faktor tjetër të rëndësishëm që duhet të jetë prezent para se një riu të jetë i sigurt për sukses. Êshtë dia me të cilën dhe përtimet e fadhorshme mund të bëhen pikërisht si duhet. Leta shohim Tom Monagin, që e kryoj dhe rriti biznesin Domino Pizzas nga një lokal i pizzave në një zingjir të disa mira shqitoreve me dërgesa në përshtëpi gjatë një periude rreth 30 vjeqare. Më një 1989 vendosi të ashes kompanin e vetë me sukses gjigant për të përshëndruar në pun filantropike. Mirë po plani ti nuk funksionoi, Pas dy vite, shë gjysëm, kompania që e bleu zinë qyrin pëthuaj se e qoj në bankrot prandaj Monagan i u këthyë. U dhe shumë punë rëndë dhe këmgullje që fillimisht të rindërtohet e pastaj të zjerohet organizata. A i e kishtë zhvilluar herët vendosë mërinë nevojshme në jetën e vetë, e kishtë e te i kaluar një fëmiri të vështirë në varfëri e abuzim për të bërë në dërmarës i madhë, Tani edhe një herë i mobilizoi të gjitha përpjekjet e veta, jo vetëm për ta kthyer dominon në nivelin që e kishte, por për ta zgjeruar në 6000 shitore, prej të cilave 1100 janë në shtetet jashtë shteteve të bashkuara. Pas ju këthyë e në këmbët e veta, Monaghan u përbal me një sfi rejë serioze. Dominoj ndërtoj promovimin e vet kryesoj mbi i garancin e dërkesës së shpejtë. Ata garantonin se klienti do të amert e pizën e vet brenda 30 minutash. Kjo të shoj në një seri të padive nga njërës që pretendonin dëme nga aksidentet e shkaktuara, nga vozitësit e dërgesave të dominos që po vozis një shpejt për ta rritura fatin kohor 30 minutësh. Familje se një gruaje, gjoja të mbytur nga një vozitës si dominos në Indiana, ju zan 3 milion dolar. Goditja fatale e rëdhi kur një gruaje ju zan 78 milion dolar. Pas kësaj, domino e hoqi garancin 30 minutëshe. Për kundër kësaj katastrofe financiare, Monagani i refuzoi të hiqte dorë. Mboli edhe më shumë para, ko e energji në kompani dhe kthehu përsëri me këmbë ngulljen e tij dhe qëndrimin pozitiv, çau përpara dhe frymzoi ekipin e tij me frym fituese, gjë që e bëri dominon numër 1 në industrinë e vet. Shqyrtoni 100 një njerëzit e parë që i takoni. Pyeteni se çka duan më së shumti në jetë dhe 98 nga ta nuk do të jenë në gjendje t'ju atregojnë. Nëse ngulmoni për përgjigje disa do të thonë: Siguri, shumë Do të thonë para, pak nga ta do të thonë lumë të ri, të tjerë do të thonë famë dhe fuqi, dhe disa të tjerë do të thonë njohje shëqërore, lehtësinë tjetuar, aftësi për të kënduar, për të valzuar, apo për të shkruar por asë një nga ta nuk do tjetë në gjendje t'i definoj këto terma, apo t'a jap indikacionin më të vogël të një plani për mes të cilit shpresojnë t'i arrin këto dëshirat të shprejhura turbul. Begatit nuk ju përgjigjen dëshirave, ato ju përgjigjen vetën planeve të sakta, të mbështetura nga merake të sakta për mes këmbëngulje së vazhdueshme. Si të zhvillohet këmbëngulja janë katër hapa të thjesht që çojnë në shprehin e këmbënguljes. Ata nuk kërkojnë sasi të madhe të inteligjencës, as ndonjë sasi të veçantë edukimit, dhe fare pa kohë apo përpjekje. Hapat e nevojshëm janë: 1. Një, një qëllim i saktë i mbështetur nga meraku i flakt për përmbushjen e tij. 2. Një plan i saktë i shprehur me veprim të vazhdueshëm një mendje e mbyllur fort ndaj të gjitha ndikimeve negative dhe dekurajuese, duke i përfshirë sugjesionet negative të të afrëmve, të mishve dhe të njohurve. 4. Një alans miqësore me një apo më shumë persona që do t'a inkurajoj një për t'a ndjekur edhe planin edhe qëllimin. Këta 4 hapa janë esencial për sukses në të gjitha profesionet, i tërë qëlimi i 13 parimeve të kësaj filozofie është ja mundësoj një rjut t'i marë 4 hapat si që ështje të shprehis. Këta janë hapa me cilët një mund t'a kontrolloj fatin e vet ekonomik. Këta janë hapat që të në liri dhe pavarësi të mendimit. Këta janë hapat që të në begati, në sasitë vogla apo të mëza. Ata u dhe heqin rrugën ka fuqia, fama dhe njohja botrore. Janë katër hapat që garantojnë shanse të leverdishme. Janë hapat që ishtëndërojnë ëndrat në realitete fizike. Ata qojnë po ashtu edhe në nënështrimin e frikës të dekurajimit dhe indiferencës. Ka shpërblima dhe shtorë për të gjitha ta që mësojnë të ndërmarin këto katër hapa është privilegj i njeriu që ta shkruaj biletën e vetë dhe ta bëj jetën të japë çfarë do të çmimi që i kërkohet. Çfarë fuqia mistike u jep njerëzve këmbëngulës kapacitetin për të nënshtruar vështirësitë? A i kryon cilësia këmbëngulljes në mendje në njëriu në dë një form të aktivitetit shpirtëror, mendor apo kimik që i jep ti qasjet në forcat të mbinatyrshme? A hidhet inteligenca e pa fund me nana në personit që luftonende pasi tjetë humbur beteja kunder tërë botës? Këto dhe shumë pyetjet në gjashme mu shfaqë në mendje gjërsa i vëshgoja njërësit si Henry Ford, që nisi nga zero edhe ndërtoj për andori industrialet të proporcioneve gjigande me pak gjë tjetër në filim pos këmgulljes. Apo Thomas Edisoni, që me më pak se tre muaj shkollim u bë shpikë si u dhe heqës i botës dhe shndroj këmbëngullje në makinë që flet, në makinë të pikturave lëvizëse dhe në dritë të flakt elektrike e të mos flasim për 50 shpikjet të tjera të dobishme. E kisha privilegjin e luntur të analizimit edhe të zotit Edison edhe të zotit Ford vit pas viti në për një periull të gjatë vitësh dhe prandaj shansin për të studuar ata në afërsi të madhe, pra flas nga njohuria reale kur them se nuk kam gjetur asnjë cilësi poshtë këmbënguljes, në asnjërin nga ata, që qoftë edhe afërsisht do të sugjeronte burim madhor të arritjeve të tyre të jashtëzakonshme. Gjërsa njëri u bën studim të paanshëm të njërzve të sukses shëm, të rhiqet ka konkluzioni se këmpëngulja për qëndrimi për pjekjeve dhe saktësia e qëllimit, ishin burimet kryesore të arritjeve të tyre. i mirë vendosëmërije dhe i këmgulljes është Howard Schultz, njëri i Starbucksit. Duhet person me vizion, me karakter të ford dhe me vetë besim të patundur për të bërë të sukses shëm një koncept të ri. Schultz ishte punësuar për t'i menaxhuar shitjet me pakic dhe marketingun për një shpërndarës të vogël të kafes që i kishte disa shitore me pakic në Seattle. Ishte 29 vjeç i porsa martuar. A i dhe grua ja e ti e lanë shtëpin e tyrë në qytetin e New Yorkut për ta pranuar punën e ti të re. Pas rreth një viti, Scholz e vizitoj Italin gjatë një ustimi për blerje, gjërsa shëtite në për Milano e vërejti se si sa e rëndësishme ishte kafeja për kulturën italiane. Zakonisht, dita e punës nisë me një filçan të kafes të fort në kafe bar. Pas punës, miqë dhe kolegët takohen përsëri në kafe bar për relax para se të nisen për në shtëpi. është qendër e jetës shoqërore italiane. Shalës e përfyturoi këtë të transferuar në Amerikë, nuk ishte bërë kur, por e ndjehu se mund të funksionon për të përshkak të cilësi së lartë të kafe Starbucks. Kjo u bë obsesion i shalsit, ishte i vendosur për të ndërtuar zinë kombëtar të kafeve duke u bazuar në kafe barin italian, por pronaret e Starbucksit ishin gurues, ata ishin në biznes të shitjes me shumic të kokrave të kafesë. Restorante që i posedonin ishim vetëm pjesë e vogël e operimit të tyre. Për të implementuar qëlimin e vetë, Shals e la Starbucksin dhe planifikoi një kompani të rejtë. Më një mjë të djetë e Shalc e hapi kafe barin e ti të parë në sjetëll, ishte suksesi me një hershëm. Shalc e hapi së shpejti një tjetër në sjetëll dhe të tretje në Vancouver. Vitin tjetër e bleu kompanin Starbucks dhe adaptoj emrin e saj për ndërmarje në vetë. Shvaltz besoj se cilësia e Starbucksit një di do të ndryshoj mënyrën se si e bëjnë jetën e përgjithshme Amerikanët. Nëse Shvaltz i shkon puna mirë, Fijani i Starbucksit do të bëjt pjesë të melore e kulturës Amerikane. Koncepti ti është shpaguar, shqitjet e Starbucksit janë rritur nëntë fish qëto vit nga 1988. Schwalz paramendon të qindra kafiteri të Starbucksit në Paramerik, shqitori në të cilat njërzit biznesor do të ndalishin rrugës për në punë dhe kur të kseshin pas punës për të relaksuar. Blersi do të ndaleshin për një kafe me vete, të rinë do t'i bënin takimet me kafe në vend se me koktejle. Familje do t'vinin për të shlodhje para apo pas filmave. Starbucks pësoj humbje për tri vite me radhë, Bi 1 milion dollar vetëm në 1989-ën, por nuk u dorëzua kurrë. Ai kishte bindje të fortë se kjo është mënyra për të ndërtuar kompani dhe se humbjet do të ktheheshin së shpejti në fitime. Pas i u bënd të leverdis shme shqitorit e ti në Seattle, Starbucks u shpërnda nga dalë në qytetet të tjera. Vancouver, Portland, Los Angeles, Denver dhe Chicago dhe më vonë në qytetet lindore dhe për i detit. Starbucks ishte bërë e mëri njohër në për tërë botën dhe shembul i zotsis Amerikanë të marketingut dhe e ka bërë Howard Schultzin njërin ndër njërzit më të pasur.